E shtuna në Velipoj ka shënuar fillimin e aksionit masiv për pastrimin e kësaj zone, ku janë përfshirë përveç qytetarëve, administratës, organizatave jo qeveritare e të tjerë edhe forcat e ushtrisë. Aksioni është ndjekur nga afër përveç drejtuesve të prefekturës së qarkut të Shkodrës edhe nga ministra e mjedisit dhe turizmit Mirela Kumbaro, ministra e shtetit për marrëdhëniet me kuvendin Elisa Spiropali, të shoqëruar nga deputeti i Shkodrës Agron Çela dhe kryetari i bashkisë Benet Beci. Komunikimi me bizneset bashkëpunimi me to për mënyrën se si do të menaxhohet gjithë mbetjet që gjenerohen gjatë sezonit ku disa fishohet popullsia fal turizmit është një tjetër kyç i suksesit. Kështu që përvojat e mira që kemi jo më larg po për shembull në Lezhë për organizimin e kësaj pune do t'i shpërndajmë edhe në Shkodër, edhe të sigurojmë të mos kemi më foto nga ato që na vijnë nga të gjitha anët apo sa më keq që dalin për rrjetet sociale, Thethi, Alpet e Shqipërisë, Parku Kombëtar me problematika të tilla. Ju presim këtu dhe është fillim shumë i mbar. Faleminderit që je ministre, dua të falenderoj edhe forcat e armatosura, të gjitha institucionet që janë këtu sot, deputetët, gjithë banorët që na janë bashkuar. Është një jo vetëm aksion që pritej, po edhe një strategji, një plan që ju keni e që ne duam ta vëmë në zbatim këtu. Qeveria ka prioritet, ne e dimë me çdo ditë në mbledhje bashk, po si kryetari i ri i bashkisë, prefektja kanë ndjeshmëri të lartë për këtë çështje dhe unë jam e sigurt që koordinimi mes institucioneve dhe puna konkrete që në këtë sezon do bëj dallimin dhe do bëj ndryshim. Kumbaro theksoi se do të vendosin gjoba ndaj kryebashkiakëve që nuk kujdesen për të mbajtur pastër mjedisin. Që të jemi sinqert me ju, ne kemi të parashikuara në ligj edhe gjoba ndaj kryetarëve të bashkive të cilët nuk marrin përsi për menaxhimin. E kemi bërë në vitin e kaluar të paktën 5 kryetar bashkish, një prej tyre e kemi dhe në qarkun e Shkodrës, u penalizua dhe u gjobi drejt për zdrejti. Ja kemi kursy këtë bashkisë Shkodrës për mos me pas keq kuptime politike dhe po unë besoj që Shkodra ishte një rast tjetër ku duhet të aplikohet. Megjithatë, ja ku jemi sot dhe sigurisht kur ne themi që parashikojmë gjoba dhe për kryetarët e bashkive, nuk du me këtë të paralajmëroj Benetin, kurse si, por dua të them që kjo është shkallëzuar edhe për bizneset, edhe për qytetarët. Kryetari i Bashkisë së Shkodrës Benet Beci beson se me këtë angazhim nis një ritëm i ri në vëmendjen për pastrimin e territorit. Ai që është kryer që nga mëngjesi deri tani është pastrimi komplet sa pjesë të pyllit siç e pat nga institucionet. Pjesa tjetër që është bërë gati si një zonë hedhje sinerteve ku jemi të hidrovori në Velipoj, ajo tashi do të pastrohet komplet dhe shumë shpejt do bëjmë dhe një mbjellje me pemë që të kemi mundësi ta bllokojmë një herë përfundimisht atë zonë nga rreziku i hedhjes së inerteve. Kjo është pjesa e parë, pastaj siç e thatë, në bashkëpunim do vazhdojmë edhe në disa rrugë të Velipojës, se pesa shumë problem, nënda është problem. Do reaktivizojmë pak edhe ato kompanisë përgjegjëse të cilat duhet patjetër ta ndryshojmë modelin e punës, mënyrën e punës. Do vazhdojmë me këto, kështu që ndjehem shumë i kënaqur, shumë mirënjohës për gjithë iniciativën që edhe këtu më në fund do të fillojnë të kemi të njëjta standarde si kudo në Shqipëri për pastrimin. Është një zonë mrekullueshme, meritojnë njerëzit që tjerë, dhe si shef që kanë ardhur të gjithë dhe i falenderoj të gjithë, kanë ardhur shumë banorë Shkodrës përveç institucioneve për të marrë pjesë në këtë aksion përbashkët. Përveç Velipojës, aksioni për pastrimin e territorit u zhvillua edhe në Muriçan dhe Han të Hotit, vend kalimet kufitare nga ku kalojnë qindra mijëra turistë.